Deklarata e djeshme e zëvendësministrit të ekologjisë Tevo Tomilkovski se qeveria deri në fund të muajit tetor do të zgjidh problemin me ndotjen, sipas ekoguerillës janë të vonuara, nga se Jugohrom jo vetëm që duhet të vendos filtra, por edhe duhet të paguaj dënim për mos vendosje të filtrave dhe shkelje të afateve. Nga ekoguerilla thonë se qeveria duhet të respektoj ligjin dhe kushtetutën. Unë presë nga qeveria që të respektoj ligjin, dhe ligji është i qartë. Kapacitetet industriale, të cilat nuk kanë aplikuar sistemin e filtrimit deri më 31 tetor të vitit 2016, duhet mbyllen. Këtë e thot ligji, nuk e themi ne. Mendoj se është qeveria ajo që duhet respektoj ligjin, është qeveria ajo që duhet sigurohet që ligji mos thyhet, dhe nëse qeveria vazhdon të thyej ligjin, kjo është përsëri një tregues tjetër i qartë për qytetarët se sa brengosen ata për shëndetin tonë dhe sa brengosen për profitet milionësh të oligarkëve rusë ose të kujtë qofshin. Mendoj, uroj shumë që qeveria të marrë vendimin e duhur dhe jo vetëm që ta mbyllë deri në vendosjen e filtrave, kur pritet të rihapet përsëri, por me filtra, dhe jo vetëm ta mbyllë, por edhe ta ndëshkoj për gjithë të afatet shkelura deri tash, sepse gjitha afatet që janë dhënë Jugohromit, janë dhënë që t'i shfrytëzoj në instalimin e filtrave, në ndërtimin e sistemit filtrimit gazrave. Por çdo afat tjetër, domethënë, atyre u ka shërbyer vetëm si blerje kohe, kanë futur parat në xhep, kanë marrë profitin e tyre dhe nuk u ka interesuar se qytetarët tonë po elmohen. Pra mendoj që qeveria jo vetëm që duhet ta mbyllë me një nëntor, po duhet edhe ta ndëshkoj rënd edhe ta gjobiz, domethënë edhe me shumë ndha parash për dëmtimin e shëndetit qytetarëve. Ndryshe dje zëvendës Ministri i Ekologjisë Tevo Temelkovski premtoj se ky problem do të zgjidhet shumë shpejt. A i ka thënë se edhe për kundër vonesave ky problem do të zgjidhet përfundimisht. Në mbledhjet e qeverisë u vendos që më së voni deri në fund të muajit tetor të marrë fund kjo çështje. Ndërkohë Jugohromi është masa më e madhe kancerogjene që rrezikon shëndetin e banorve, ku për këtë ka pasur edhe protesta nga ana e qytetarëve.